Momente pauze që cie dhe kalimin e për ne në Komisionin e Sigurisë të Projektligjit për Policinë e Shtetit. Gjithsesi më në detaje ne do të ndajmë një bisedë nëse do të ketë më pas edhe diskutime do të rikthehemi live në komision me kryetarin e sindikatës së policisë zotin Sadeddin Fishta që na bashkohet në ditar. Mirë se vjen. Kënaqësi që jemi ne. Një projektligj që ka si synim themelor, tha edhe zoti Balla gjatë prezantimit të tij në kuvend, reformimin dhe ngritjen në një tjetër nivel të policisë së shtetit. Megjithatë zoti Fishta, me ironi apo jo, më duhet të them që ajo që kemi parë nga policia e shtetit paktën në këto javë të sezonit veror është ose shpërndarja e shishëve të ujit për turistët, ose policinë në pikë të diellit në mes të rrugës, dhe flasim tani për ngritje të policisë së shtetit në një tjetër nivel. Për ju, çfarë sjell ky projekt ligj me aq sa e keni lexuar, se besoj në detaje e keni lexuar, çfarë sjell? Sigurisht çdo ndryshim i ligjit policisë, edhe me kushtetut, por edhe me ligjet e tjera në fuqi, bëhet për të përmirësuar situatën e ekonomiko-sociale e profesionale të punuesve të policisë. Që do të thotë që deri tani ka ceduar, apo jo? Sigurisht, përveç kësaj, bëhet edhe për të ngrit në një nivel një stati të ri, edhe sigurin e qytetarve, në raport me detyra që mbulon policia shtetit për si organ i zbatimit, kontrol i zbatimit ligjit. Pra, në aspektin teorik, do të thotë që ligji, si që thotë Balla, ose ministri, thotë që ligji do ketë risi, do të ketë risi, por praktikisht nga praktikat e më pashme, edhe të hartimeve të drafteve, edhe praktika fumit, nga vetë vretje që janë adresu grupeve të punë që janë marrë në hartimin e këti drafti, tregon që edhe këj ligj, se gjithë ligjet e tjera, gjatë rrugës, pavarësisht nga kritikat që bëhen, ato pak merren në konsiderat vretjet. Pavarësisht se një pjesë e mirë e këtyre vretjet janë të argumentu me ligjërisht, se duhet të ndryshohen, edhe të bëhen të ndryshime të shkojnë në favor të punojësve të policisë dhe në favor dhe të qytetarëve. Tani, zoti Fishta, në dijenin tuaj, kur kanë nisur të diskutohet apo të hartohet projektligji për policinë e shtetit? Ne po e shohim që po kalon me shumë nxitim brenda këtij sesioni parlamentar. Pra, kur kanë nisur dhe sa kohë kanë patur në dispozicion, meqense sot po kalohet nën për ne? Ka një periudhë gjatë që ka filluar. Dakor. Edhe nga raporti që ka paraqit komisioni. Me thë nuk është artuar shpejt e shpejt. Absolutisht, raporti që është paraqit edhe nga komisioni që e ka bërë publik në faqen zyrtare të Komisionit Sigurisë, dhe tregon që ky ligj është hartuar me grupe pune nga Ministria e Brendshme për Profesi, nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë, stafi i drejtorisë, dhe Akademia Policisë, përfaqësues nga Akademia, dhe vetë nga Ministria. Pra, një hartimin e këtij projekt ligjit si fillim është marrë nga një staf teknik, nga specialistët të policisë. Fakti që ne me ligj dhe me kontratën kolektive fuqisë sindikata në nënë 21 ka të drejtën që të marrë pjesë në hartimin e drafteve, të projekteve, ligjeve, që bëjnë fjalë për problemet ekonomike, sociale e profesionale të punojësve. Kjo drejt nuk u zbatu paktën në rastin konkret me këtë projekt ligj. Ne në momentin kur ky projekt ligj u përgatit në grupin e punës në ministri nga ky stap, u kthy në drejtorinë e përgjithshme të policisë për të marrë mendimin edhe drejt punojësve të policisë në përgjithësi. Por në kohën kur u kthy, edhe me gjithë kërkesat tona dhe me gjithë se ne kemi këtë detyrim ligjor, drejtori i përgjithshëm nuk e pa u të arsyeshme të ftojë dhe sindikatën dhe t'i marrë mendim për këto vretje. Kështu që ne u detyruam pastaj të ndjekim rrugët e tjera deri në Komisionin e Sigurisë, që ne këto vretjet tona t'i paraqesim përfundimisht edhe në Komisionin e Sigurisë. Dhe flasim pak për kritikat që ju keni për projekt ligjin në rrugë të parë. Ju flisni për gradat që ishin si problem dhe mendoni që trendimi i punojësve të nivelit zbatues me një grad është diskriminuas dhe ndikon më pas edhe në trajtimin financiar të tyre. Patjetër, në përgjithësi sindikata është marrë me atë kapitull
ato kapituj të këtij ligji, ato nene që kanë bënë me të përfitimet që ka një punojës policie nga ana ekonomike, sociale dhe profesionale në raport me ligjin e mëparshëm. Ligji i mëparshëm, reflektimi i këtij projekt ligjit në ligjin e mëparshëm është për të ardhur keq, sepse disa drejta që ka pas punojës i policisë në ligjin e mëparshëm nuk u reflektuan në këtë projekt ligji. Pra ne edhe ne si sindikat kërkum që të vendosen të mbetet në fuqi neni ose neni që ka parashikuar në ligjin që është në fuqi që punojësit e policisë niveli zbatues të jenë me 3 grada. Dhe ardha me gjithë argumentat, qofshin ligjor, qofshin argumentat social, ekonomik, qofshin profesional, sindikata i parashiti pranë këtij komisioni të sigurisë që të ky nën të mos ndryshohet nga ligji që është në fuqi. Dhe të ngjelet kështu siç është. Dhe kriteret mbeten po ato, pastaj vlerësimi, eksperjenca e punës, vitet e punës. Edhe argumentat ne janë shumë thjeshta, janë argumenta shumë bindëse dhe shumë thjeshta. Se nuk ka se si një punojës policie që ka 20 vjet në nivelin zbatues të barazohet në pag me një punojës policie sa po ka marru një kurs 22 javë. Kjo është kret e thjesht, kjo është ana sociale, ana financiare. Pastaj ana profesionale ka të bëjë sepse mbrenda këtij niveli janë shumë ndryshon edhe formimi profesional i këtyre punojësve. Shumë struktura të nivelit zbatuar nuk mund të jetë njësoj, si ai që është në forcë një punojës policie që punon i nivelit zbatues në forcat speciale, si një punojës policie që ka detyrën e SPZ-ve ose të ndihmës specialistit për rendin dhe krimet, ashtu edhe punojës të tjerë barazohen me patrullat e përgjithshme apo me rojet. Pra të gjitha këto kanë nivele të ndryshme profesionale. Dhe ligji aktual që në fuqi ka mirë përcaktuar. Ka thënë që të merret grada, ka vu tre kritere. Ka vu formimin profesional, ka vu kualifikimin dhe vjetërsin. Dhe këto janë kriteret. Pastaj, vendimi qeveris, që është në fuqi, ka bo një përcaktim shumë sakt, që të gjitha funksionet e nivellit zbatu, i ka lënë me 3 grada. Pra, për ne, ky formulim në ligjin që është në fuqi, është i sakt. Dhe nuk ka nevojë më për ndërhyrje. Që ky ligji që po përgatitet ta suprimoj një drejtë që është e fituar me që është në vitin 2001. Nga punojës të policisë. Kufizimi i moshës apo edhe dalja e parakoshme në pension. Kufizimin e moshës ne kena kohë që e kemi ngrit, bile në bashkëpunim me komisionerin për diskriminimin. Komisioneri për diskriminimin ka bërë edhe një referencë ministrit brendshëm, të më përparshëm, jo pi, për me ligjin e më përparshëm, kur dolen disa urdhë për pranimet në policinë e shtetit, ku një në urdhër ishte vendosur dhe mosha. Faktikisht mosha, si pas kushtetutës, për rastin, për profesionet e punojësit policisë, mosha është një element diskriminus, pasi ligji ka përcaktuar kriteret e pranimit. Në qofë se duhet që të suprimojë ose të merren njerës që janë të përgatitur, nuk është mosha që të regon që ka fizik apo s'ka fizik një punë që konkurron për punojës policie. Është përgatitja ti fizike, është përgatitja ti formimi ti për bazën e atyre kërkesave që ka ligji me bazë shkollës mesme dhe plus elemente tjerë që futen gjatë kohës konkurrimit që është edhe kontrolli shtetësor, janë edhe elemente tjerë që e bëjnë të plot që një person që ka moshë të madhe nuk mund të kalojnë në procedura për të pranu në policinë e shtetit. Sepse mund të ketë edhe 18 vjeç mund të jetë në moshë, por që mund të jetë në sfund i sëmur apo i pa aftë fizikisht që nuk mund të shkojë në policinë e shtetit, nuk mund të pranohet. Pra mosha edhe kushtetuta e ka mirë përcaktuar dhe ne referuam edhe kushtetutës, që bëhet fjalë për rastin konkret për një të drejtë që u takon qytetarëve që duhen të konkurrojnë në policinë. Megjithatë, e cilësoni pozitive daljen e parakoshme në pension të një patjetër punojësi të policisë së shtetit. Dhe ne këtu për shembull ne kemi përmend, jo pa qëllim, kemi përmend dy akte për moshën. Kemi përmend kushtetutën kreun e 4
liri dhe drejtat sociale kulturore, ku thët arsimi mesëm profesional, sepse vetë profesioni punojësit policisë është profesional, pra është një bazën e arsimit mesëm. Dhe kjo është një profesion i veçan, pra ndaj si i tiju, profesion, kjo kufizon vetëm kriteret aftësisë. Pra, qovë se është i aftë, në ato kriteret që përca kjo ligji mund të merë, qovë se është për jo moshë. Dakord. Dhe vetë ligji për mërojti nga diskriminimi ka një nën që e konsideron kreun e parë nënin një tregon që në rastin kur përcaktohet mosha në gjitha profesionet sepse është drejta kushtetuese se cilit që dhe 65 të punësohet. Pa. Që s'ka pse ti kufizohet. Dakord. Pastaj vendos kriteret të ndryshme, fizike, kriterë që bën penges për të marrë, për të dhënë prioritet gjithmonë në moshave të reja. Në këto kriterë i ke mundësi të vendosësh edhe në ligjë, dhe ligjë i ka mirë përcaktu. Edhe ligjë që është në fuqi, i ka përcaktu shumë sakt kriteret që duhet për të pranu një punojës policie, edhe pa që nevoja që të vetë edhe kriteri moshës. Dakord, Zoti Fishtam, një tjetër pik, në cilin edhe ju kam guni, flisni për punësimin e dytë që konsiderohet konflikt interesi, ndalimi i dy punësimit pra. Pse një policë do duhet të bëjë dhe një punë të dytë, ndoshta siguri private? Është pozitiv fakti se në projekt ligjë në fillimisht u ndalu dy punësimi, por me ndryshimit ju bë në fazën e ankimimeve që i bëmë, u përmirësu ky nën. Në çfarë sensi u përmirësua? U përmirësu sepse u hoq fjala ndalim, dhe u la, çdo punojës policie mund të dëpunësohet, duke pas disa procedura lidhje me dëpunësimin, pa mund të dëpunësohet, mund të bëjë një punë të dytë, por pa, dhe me thënë, në sikusht është që mos të ketë konflikt interesi me punën dhe detyren që ka. Në mendi që e bjenë konflikt interesi, ka shumë aspekte, por kjo është edhe për në punësit civil. Pra, është një ligj që trajtohet në punësit civil. Qëfar punë mund bëjt tjetër një policë që nuk bje në konflikt interese me detyre? Mjafton mos të përdorin uniformen, mjafton uniformen, armën, pra, të përdorit për një punësim, arma, uniforma, edhe të gjitha qenja ati si punojës policie. Në atë punë. Të gjitha punët e tjera që nuk kanë lidhje me qenjen si punojës policie, mund të përdorë. Taksik. Gjitë, në kohën që i ka të lirë, mund të bërë marinë dhe të punojnë dhe sëmë. Mund të japë mësim? Mësim, për që po, ato që janë taftë. Por që ka profesione, po të hymë, gjenë shumë profesione që cilat nuk e pengojnë. Qoftin edhe i mund të merë edhe martë. E kuptova. Po mund të punojnë siguri fizike e përshmu në lokalet e natës? Siguri fizike ka një penges, sepse se siguria fizike kërkon pa tjetër që të mbasharm, kërkon edhe prezentim, sepse në momentin që ati ndodhë, duke qenë në siguri fizike, ndodhë një ngjarje, a i pa tjetër do nërhyrë si punojës policie se ligje e ngarkonë.